problem funksional me vendosjen e trupit femrës si objekt. E njëjta vlen edhe për vendosjen e trupit e mashkullit si objekt, që është faqë kove të fundit. E bashkëbisedusja ka të drejtë kur e bën krahasimin me Instagram, në vetëm në pikën se dhe ato që e shesin vetën trupin e tyre, që në mënyrë që meshkuj të masturbojnë me fotografit e tyre, edhe ato e shesin vetën dhe si objekt dhe ajtë në përmendimit tim janë pothuajse në të njëjtin rangu, do të pavarësisht që ti mund t'jesh VIP, pavarësisht që mund t'jesh një personalitet i krijuar, por nëse e shet vetin si trup, si objekt, ne, unë kam një problem funksional me atë gjë, dhe me sa di unë, të cita aktivistet seriozit të drejtave femrave në bot kanë problem me këtë gjë, dhe që femra duhet të trajtohet si objekt. Kjo është lufta e qenit i barabar, kjo është lufta e sot moderne e njerëzimit e cila vazhdojnë akoma, pavarësisht fakti që ne kemi zbulu gjithë të teknologjie të ngjashme, po prapë femra vazhdojnë sot, nuk kur i referohet një femra, thot ajo femra, nuk thot nuk thot në emër. Termi femër një është më shumë sa e gabuar se përdoret grua dhe vajzë, pikë së pari, pikë së dyti nuk e dini që ose ke shkuar tur vetë librat e tu, tani në këto moment e po dyshoj shumë, nuk kam asë një loj për pufje, do më thënë me... Nuk më përputhen dy imazhet, mendoj që mund t'jesh tronditur pak nga opinioni publik dhe po përpiqesh të mbash një qëndrim që do jetë më i gjerë në publik dhe do thonë bravo Albatrosi, çfarë mendimi dha. Dhe treta, të drejtat e grave dhe lufta që është bërë gjithmonë është bërë për të pasur zgjedhjen e lirë dhe indikacioni dhe nevoja për të ngritur këto protesta ka qenë pikërisht për të pasur të drejtën ti të vendosësh. Kështu që për aktivistët ke i problem funksional me botë kuptimet themelore. Ta shesë është trupin tanë si objekt, nuk ka të bëj me feminizmi, nuk ka të bëj me drejtet e barabarta. Për me shqitemi qdo ditë që në gjesë momentin që ti vishesh, kurosh, lash, pastrosh, ti në një sens je duke e shqitur vete. Ta lëm pak ta shprej, Albatrosi, se... Për gjithë që e kam shkru të libri Zonja Z, është në përputhje... Edhe mua të invadi mëndja fakte Zonja Z, dhe... Shprej indinjatën dhe i meshkyve të cilët e ndin nevojen që një trup femra me eksitu, që duhet me bëti që ka për to, që femra nuk vlerësohet për atë që vërtet është, që ajo që i thojnë anglisht, she is a she and not an it, se ne në gjuhën shqipe nuk e kemi do të thotë për emrin it, që është më rëndësishme. Ti po e trajton si të objekt shqitje, she is a she, ne për atë po flasim.